Vlerat vjojnë të mbajnë të pushtuar qendrën e Durrësit, duke indinjuar në këtë mënyrë qytetarët e vjetër dhe ata të rinj të Durrësit. Prej të paktën, 3-4 ditësh, ngjitur me murin e bashkisë të Durrësit, ka nisur të akumulohet një grumbullim abuziv mbeturinash. Themi abuziv për vetë faktin sa të i mungojnë krejtësisht koshët e hedhjes së mbeturinave. Ja se si shprehet ky qytetar durrësak lidhur me këto mbeturina që gjenden nën hundën e bashkisë. Unë jam rritë në këtë lagje. Këtu bires kemi pas ato banjën që në shkakoqin, këpa i herë për sot si zgjeni vend banjën me bo një sen vogël, apo të malë. Plejsh me hesapi. Shkojnë dhe kërmojnë për shumë gazetarë në bëtsepet më të darkë të hanë. Në që me ka fukaraj, apo të këpotëm. I kanë mes qytetit. Për isa kohë është këtu mungojnë kazanat për hedhjen e mbeturinave? Oh, kështu e ka qenë në burë. Unë vi për ditu. Një kështu e në, ja. Rëmë i liqë, në malë se edhe përpunojnë. Se nuk bëjve në bashkia kazanë? Pse si bërë, në? E dinë ato, s'kanë fondë bëvaki. Për të bëzë zbukurim e kanë normale. Ato zbukurim që dunë vetë. Tashmë që temperatura ngrohet, grumbuj të tjilë mbeturinash dekompozohen më shpejt, duke u bërë vatër e sigurt me erë të rëndë dhe njëkohësisht vend ideal për shumimin e insekteve, përgjejse për hapjen e shumë sëmundjeve.